Toka nuk po gjen qetësi. Tërmet i fortë ka goditur Greqinë, ja Saball dhe ku ishte epiqendra. Një tërmet i fortë ka goditur ditën e djeshme Greqinë. Tërmeti me magnitud 4.5 kishte thellësinë 15 km dhe është ndjerë nga banorët e zonës në Larisa. Raportohet se nuk ka patur dëme materiale.